ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Të dashur besimtar, të nderuar televizionistë, ju uroj mirësarjen sërish në këtë studio. Duke ju përshëndetur, selamun alejkum wa rahmetullahi taala wa barakatuhu. Paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin me ju. Vazdojmë me rrugtimin ton me emisionin e mjeshtrisë së Shkodrës Ramazani midis nesh me tematikë rimëkëmbja e virtyteve. Sot do të ndalemi në një temë tjetër edukative, pjesëza të moralit tek besimtari. Bazuar pikërisht tek një prej haditheve të 40 haditheve të Imam Nevoviut, për cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot që transmetohet nga Ebu Huraira radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, kush ia largon besimtarit një breng nga brengat e kësaj bote, Zoti do t'i largojë atij një breng nga ata të ditës së gjykimit. Kush e lehtëson atë që është në vështërsi, Zoti e lehtëson në këtë botë dhe në botën tjetër të amshuar. Kush ja mbulon një temet muslimanit, Zoti do t'ja mbulojë atij në këtë, pra në këtë jetë materiale dhe në botën tjetër. Zoti do t'i ndihmojë robët e vet derisa të ndihmojnë vëllain e vet. Kush ndjek rrugën për të kërkuar dituri, Zoti do t'ja lehtësojë atij rrugën deri në xhennet. Sa herë që do të mlidhen në një shtëpi të Zotit, një grup për njerëzish për të lexuar Kur'an dhe ta studiojnë atë, mbi ta do të zbresë qetësia dhe do t'i mbulojë mëshira rahmeti i Zotit. Do t'i rrethojnë engjëjt, pra melekët, dhe Allahu do t'i përmend ndër të zgjedhurit e tij. Atë që do ta lënë pas veprat e veta, nuk mund ta gratojë për jarrja e tij. Sadaka Resulullahi alayhi salatu wassalam. Baron ky hadith profetik. Atëherë të dashur besimtar, në lidhje me këtë tematikë, në lidhje me një rezume të shpejt të këtij hadithi, ne kemi të ftuar teologën zonja Ferzet Ndoje, të cilës ju urojmë mirë se vini në studion e këtij javë. Atëherë unë e lexova edhe hadithin profetik të Resulullahit, pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe mendoj që ndalim në disa element, në disa dimensione të shkurtra, për përcjell disa mesazhe për televizionistët, për besimtarët. Në fillim të hadithit tregohet humanizmi, por edhe shpërblimi i Zotit Xheleshanu që i jep një personi që është human, që është solidar, dhe që tregohet i afërt me havet e personave në përgjithësi, pa marrë parasysh besimin, racën, kombin, pra të gjithë rrobat e Zotit. Atë cili do ishte shpjegimi juaj për pjesën e parë të këtij hadithi? Në lidhje me këtë hadithin, ka shumë shpjegime nga shumë dijetarë, por atë që mund ta marrim në më tepër dhe të pas parasysh që jemi në muajin e Ramazanit, do thoshim se solidariteti në këtë muaj shprehet edhe më tepër. Edhe njerëzit po mundohen për me u gjithë njerëzve afër në modele në forma të ndryshme, parasysh se ndihma ndër njerëz është në modele të ndryshme. Llojshmëria është e panumërt, por edhe vështirësitë e njerëzve janë të ndryshme. Që të kemi një shoqëri sa më aktive dhe një shoqëri sa më të fortë, duhet që të kemi patjetër një bashkëpunim solidar me të gjithë njerëzit që na rrethojnë, siç e përmendët edhe ju, edhe ato që cilët ndoshta nuk janë të fejes tonë. Por në të vërtetë, ne shohim që angazhimet e muslimanëve besimtarë në këtë ditë është jashtëzakonisht e madhe. Duke parë që po i gjinden njerëzve në modele të ndryshme, qofshin me anën monetare, qoft me anën ushqimore, qoft me anën morale. Duke pasur parasysh se vështirësitë, hallet, problemet edhe ato që Zoti ka caktuar për ne janë të ndryshme, por siç ka thënë edhe pejgamberi, kur them një gjymtyr dëmton trupi, është se që njeriu mundohet që në një formë ose një formë tjetër më gjinë afër. Elhamdulillah, në këtë ditë të madhnueshme ne po shohim që muslimanët po kontribuojnë siç e thash edhe më parë. Por nuk është vetëm Ramazani i cili i ndihmon
njerëzit në vështirësi edhe jashtë Ramazanit, ne shikojmë njerëz të cilët japin kontributet e tyre në forma të ndryshme siç e përmenda pak më përpara. Po, kjo është edhe qëllimi i Ramazanit, pra ne në këtë muaj kemi mbyllur një portë, pra portën e anës materiale lëndore dhe jemi kushtuar më atje për portës pra derës shpirtërore. Edhe si që edhe është theksuar dhe vazhdo të theksohet nga në përmjet emisioneve, në përmjet derseve, hytbeve, vaseve tjerë, prej hoxhallarve, imamve, teologëve, tjerë, tjerë. Pra kjo është një medrese ose një shkollë që ne kërkojmë që të mësohemi, të të mësojmë të tjerët, për të arritur që këto kultivimet të Ramazanit, pra t'i kemi edhe në mujt e tjerë. Edhe jo vetëm kaq që edhe ju përmend, ky muaj nuk është vetëm muaj i agjerimit si obligim, por është edhe muaj i solidaritetit. Pra i obligimit ose detyrimit të humanizmit, siç edhe vetë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shpjegon. Po. Tamam. Lidhja me këtë veri që njerëzit në këtë Ramazan janë ndryshe për Ramazanave të tjerë. Janë solidarizuar atë që Zoti i ka fal, nuk është se është vetëm puna atyne, po mos kishte dashur Allahu nuk e kishin pas. Ta. Një shembull të tillë më kujtohet Imam Ebu Hanifja, dhuronte dhe thotë merrni prej të mirave të Zotit që unë mi ka bëu Zoti rrismi pas në dorë, kalojnë prej durve të mia, por që në të vërtetë ai është rrisku i Allahut i juaj tekun. Ça. Në vazhdim të hadithit kemi një pjesë të konsiderueshme, dhe shumë interesant, dija kuptohet ditoria është një që zë një vend të rëndësishëm dhe parsor në besimin ton islam, edhe pikërisht për këtë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka cituar në këtë hadith profetik, që edhe të ditori du të ke një shpërblim të veçantë pra që është gjeneti. Cili është komenti në këtë aspekt? Dija dhe gjonë, si puna detit të thellë, edhe dija është ashe thellë. Por vetëm jo vetëm tek hadithe dhe në fillim krejt po të marrim me pa ajetet e para që kanë zbrit profetit Muhammedit alayhis salam kanë qenë nxitja për dije, lexo. Mirë po, subhanallah, nuk është vetëm këto ajete që është nxit profeti alayhis salam lexon në emër të Zotit tonë që të ka kriju, por kemi edhe ajetet e tjera që Allahu xhaleshanhu i përmend dhe nxit për çështjen e dijes. Nërta mund të thojmë, yerfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Pra, i lartëson Allahu atë të cilët kanë besu, thët për jush, por ama, atyne që jashtë dhanë dije, i jep shkallë për çdo herë që forcohet dhe shtohet dije atyne. Në një hadith tjetër përsëri profeti alayhis salam thotë që atij që dën Zoti më dhan mërsi, i jep dije në fe. Pra, dijet janë të ndame dhe sa më shumë që të futesh në dije të ndryshme, do të futesh edhe në dyrë të tjera të ndryshme. Çështja e dietarit në mesin tonë është si puna e udhërrëfysit që ka qenë profeti Muhammedi alayhis salam. Ato janë pasuesit e profetëve që kanë qenë më përpara. Mirë po, subhanallahu, i krahasimi që bëhet me ta është si puna e yjeve që ndriçojnë qiellin. Gjendja e dietarëve në tokë është si drita e yjeve që janë në qiell. Ata ndriçojnë errësirat, ata ndriçojnë paqartësitë, dilemat, iluzionet e ndryshme që kanë njerëzit që janë të pa udhëzuar ose edhe ata që kanë hyrë për herë të parë dhe akoma nuk po din tamam siç janë çështjet fetare. Dietarët kanë një vend jashtëzakonisht të veçantë, siç e përmend edhe ju, vendi tyne tek Allahu, vendi tyne tek në xhenet është më i lartë se sa i njerëzve të tjerë, për arsye se vetë detyra tyne është më e madhe se detyra e të tjerëve. Në citate të ndryshme të haditheve të profetit alayhis salam ne gjejmë që dietarët me fjalë posti tyne me adhurusin e zakonshëm është më i madh. Pra vlera tyne në krahasim me një që adhurohet, për arsye që një njeri kur adhuron, ashtu e ka adhuruar veten për veten e vet, Allahun krijuesin e vet. Ama dietari është duke punuar me ndriçuar mendin e të tjerëve, prandaj në vendin e tij është pak më i lartë. Është më i lartë. Mirë po, subhanallahu, për dietarin lutet deri milingona në folën e vet, deri peshit balenat në det. Kjo tregon edhe më tepër që çdo punë e tyne, çdo orari i tyne, çdo sakrificë e tyne shpërblehet njëkohësisht nga Allahu xhaleshanhu që ka vënë krijesat e tjera në shërbimin e tyne. Një tjetër që mund të përmendni në lidhje me dietarin, vetë Allahu xhaleshanhu në Kur'an thotë kul hel yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. A janë të barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë? Pra, shkalla tyne
siç e përmendme për çdo herë dia shtohet më tepër, nuk mund të jetë kurrë barabart, as me ata që nuk dinë, por edhe me ata që dinë pak më pak se sa ata për veten e tyre. Në lidhje me dietarin, subhanallah, është kjo pjesë lidhet edhe me pjesët e tjera të dijeve. Faktikisht, tri gjëra e shoqërojnë robin kur largohet prej kësaj dynjaje, por që në shpërblime. Në shpërblime, një prej tyre është sadakaja siç e përmendëm pak më përpara, sadakaja rrjedhëse, e cila vazhdon dhe rrjedh bamirësinë e saj, duke kontribuar në mund të tjerë dhe personi nuk ndodhet më në këtë dynjë. E dyta është dija, ditoria që ka lënë një person dhe është e dobishme dhe përdorit prej të tjerëve. Këtu kam një shembull interesant. Mu për shembull për herë të parë më ka mësu Fatiha në ndaja jeme pas tramet. Mi po dhe asaj ja ka mësu dikush kur ka kënë në pejtë në mejtep. Dhe aty një ja ka mësu dikush. Zingjiri vazhdo, subhanallah, sa herë që do të përmendit një dije e dobishme. Dhe treta ishte që shëqërën atë person që është largu për kësa dynjaj, një femi i edukuar që lutet për prindin e vetë. Kjo është diçka përmbledhëse pa arsyse. Është shumë e gjatë tema e dietarit. Dietoria është siç edhe vetë Zoti i Veçanu ka vendosur të parën para dëshmisë ose deklaratës që thot fa'alem ennehu la ilaha illa Allah. Pra mësoju, pra dije se nuk ka zot tjetër përveç Allahut i Veçanu. Pra nëpërmjet dijes ne mësojmë edhe kuptojmë në thelbin e dëshmisë, deklaratës, rritet, adhurimet në përgjësi, besimin, arrim të kuptojmë besimin, arrimin saman në vërtëtsin e ti, po ashtu dhe sjellin dhe moralin. Ju sëllet një shemull, po unë kam dëshirë të sjell një shemull konkret për pa rëndësin dhe vlerin që ka ditoria, ndonë se unë edhe shpeshe dhe përdori, e përmeni në raset tjilë kur flitet për ditorin. Pikërisht kur kam qenë në Egjipt, në Azher, në Universitetin e Kairos të Azherit, dhe ishte viti dytë, aty profesori po spjegon të një lana fikut, jurisprudencë islame, dhe ishte kompetent për lanën e tij. Dhe zakonisht aty ligjeratët ose leksionet janë dy orë, pra fillojnë nga ora 9 dhe 11, 11 dhe 1 dhe 1 dhe 3, tri leksionin ditore, në ditë. Dhe ishte leksioni ose ligjërata e dytë dhe ishim gati rreth 200 studenta nga vende të ndryshme të botës. Dhe në atë kohë po thirret ezani i mesditës. Allahu Ekber, Zoti është më i madhi. Profesori ishte duke shpjeguar një prej temave dhe dy prej studentave kërkojnë leje profesorit për me shku më falë, për me kryjë namazin e trekës. Ndërsa profesori thotë jo, nuk ka me shku. Në faktikisht të gjithë u çuditme. Edhe kërkoshim një reagim tjetër të doktorit, përse jo. Ai tha që edhe e ndali temën dhe filloi të shpjegojë rastin. Tha, në këtë kohë janë mbledh dy farze bashkë, pra edhe ditoria, edhe namazi. Ditoria dije se talabul ilmi farida ala kulli muslim wa muslime, që thot pejgamberi alayhis salam, kërkimi i ditorisë është farz për çdo musliman dhe muslimane. Farz. Vakimi sala dhe namazja është farz. Pra jam lidh dy farze në një kohë. Vazhdon pra profesori duke shpjeguar dhe ne duke dëgjuar. Atëherë pa do të përdorim logjikën, pra mendjen, që vlerësohet shumë në besimin ton islam, edhe do t'i japim mendje thotë do t'i japim përparësi atij që ka filluar i parin kohë. Pra që realisht ne kishim filluar me ditorin, pra me ligjëratën, me leksionin. Dhe kështu që ne do vazhdojmë me ligjëratën dhe bashkërisht do shkojmë të falemi namazin e les, pra me kusht që jo me lanë me shku në kazas, atje s'ka vlerë lanja një farzi dhe kryim një farzi tjetër, por me binje se do t'a falim kohë, kryim ligjëratën, pastaj do falim bashkërisht. Edhe në pakikisht ishte një përgjigje brillante të gjithë metëve të knaqëm dhe unë ka metë një nga gjevahiret e studimit ose të ati universiteti. Pra, këtu të regon ajo që ju përmendet rëndësinë dhe vlerën që ka ditoria edhe pa të cilën ne nuk mund të... Nuk mund të bajmë. Nuk mund të bajmë asë ose besojmë ose adhurojmë Zotin. Unë kërkoj ndjesë, ndoshta e zjata pak që si kur e bana vetin të shumë këtë rasë i ftuar, por gjithmonë duke edhe me shtetat idenë duke forcuar dhe tematiken e ditorisë, e cila është pa dyshim shumë e gjerë.
Jemi tani të në pjesën tjetër, po interesante, që ka një element hadithi. Po. E janë dobit që është mëshira dhe qetësia për atë që e lexon Kur'anin, por edhe studion atë. Sidomos tashmë jemi në muajin e Ramazanit, që është edhe muaji i Kur'anit. Cili do ishte një shpjegim juaj, një koment ose mesazh që mund të jepni? Po. Po, ashtu është e vërtet, Kurani është pranverë zemrash, pranverë besimtarve, pranverë edhe e gjamiave, për arsysë se gjamiat gumëzhin të ashim me ledzimin e ledzut me hoxalarve të hafizave me rap. Mi po dhe pjesmarja, alhamdulillah, në për gjamia ka qenë shumë e kanshme, edhe për gjinisma shkollore dhe për gjinisma femrore, alhamdulillah. Por si që kam përmen në ligjerate që unë e jep në të grave, Subhanallah, Allahu është betu në krenarin e vetë dhe ka thanë, nuk do të dënoj një sy që ka pa në Koran, dhe më thanë nuk din me ledzu Koran. Një vesh që ka dëgju Koran, dhe më thanë nuk din me ledzu Koran. Një goj që ka ledzu Koran, a këto din me ledzu Koran. Një zemër që ka kuptu Koran, din që ka dhe Korani për mrena. Dhe është betu në krenarin e vetë që unë nuk do t'i dënoj këto në jetën tjetër. Subhanallah, ka hadith të profetit a.s. në të cilën e kemi që dy gjana do të ndërmjetsojnë aheret nër të agjerimi që ne jemi në te, po është janë edhe agjerimet në file, alhamdulillah, ja është gjithashtu edhe Korani. Mirë po, subhanallah, përsoj për këtë Korani, ka ato sirret, sekretet e veta mrena. Ne lutën Allahut, i bajmë doa nga më të ndryshmet, rutinat tona që a kena nevoj, problemet që hasim, dikush që në len një porosi, në kujtohet një ngjarje, në kujtohet një histori, i rinovojmë nga njëherë doa tona, i modelojmë në format të ndryshme. Ama doa që kam rana Korani nuk janë si doa që mund të bëjnë gjithdo dhe muslimanit. Dhe supan, Allah vetë në hadith të profetit a.s. thuhe që do t'i japin ma shumë se sa ai që lutet. Ai që është angazhu me Korani, do t'i përgjigjet Allahu, do t'i japë Allahu atyune, ma të i përse sa ai që lutet Allahu Gjeleshanu në momentet të ndryshme. Pavarësisht se në muajin e Ramazanit, Allahu Gjeleshanuhu ka tregu profetit Muhammedit a.s. që janë dhënë 5 gjana dhe një prej atyre është që ka angazhuar me lajket. Mu lutë për ne, një kohë që ne mund të jena të angazhuar, për momentin e jena në studio tani, por nuk kemi duke u lutur. Në një mrapa nesh, dikund ofër me lajket lutën për ne, për vetë mëshirën që ka vetë muajin e Ramazanit. Kështu është edhe Kurani, për vetë mëshirën që ka muajin e Ramazanit, shpërblimet në te janë shumë atë mëllaja se jashtë muajit e Ramazanit. Por kjo nuk do të thotë se do të angazhohemi vetëm në leximin e Kuranit, pa kuptuar që çka ka mbrana Kurani. E rëndësishme është, ne që nuk kemi arab folës, ne kemi studiu, por flas për gjëmatet tona, është shumë e nevojshme, është shumë e domosdoshme që ato të impenjohen njëkohësisht edhe me kuptimet që ka mbrana ajetet kuranore. Nuk duhet me kenë për aty në personave që ledzojmë rëndën në Ramazan, maj Ramazani, shkëputemi me hatme masanaj të vogla, ose me ledzime faqesht të vogla, ose me kohë shumë të vogli se sa kjo që po thamon tani. E mira në të gjitha format është të ledzohet edhe në gjuhën arabe, që marrim se vapin që një shkronj elif, lamim, nuk jashtë bashkë, por elif vetëm, lam vetëm dhe mim vetëm dhe shpërblimi janë 30, por të angazhohemi edhe në kuptimin a jetëve kuranore që të nëndimojnë që jetë ajon, të jetë ma lërmishme, të përkthejmë ato në veprimet tona, të përkthejmë ato në jetën ton të përdiqme, të kemi ato jo thjesht i ledzojmë dhe rëthohemi me me lajke rëth vetës ton, por rëthohemi edhe me zbatimin e tyne në përdiqmerin ton dhe me njerëzit që na rëthojmë bëjmë një shemu Kuranit për balë tyne. Si të thush, ecë Kurani me ne. Ecë shemodhi i fjallëve, mjërësia, angazhimi që i kemi pasu në kohën tonë të vazhdushme në lidhje me te. Në lidhje me Kuranin, jo vetëm me Kuranin, por edhe me atë që ka përmend hadithi mrena që thotë zbret mbi ta qetësia. Dhe më thonë që personi në momenti që është duke lexu Kuran, i harrën brengat e veta. I harrën ato momentet në të cilat i ka nëllë diqka, mund të ketë në jetën e vetë diqka, mund të jeti angër, i të preokupun për diken, Kuranit të që të cënë zemën, e labi dhikri lehit të të majnë në lkullub, a nuk është se me përmenjën a allot ju që të sohën e zemrat, por a i personit e cilin impenjot normalisht me Kuranin. Imbolon mëshira, normalisht që në i maru me 10 diqin e mëshires dhe të him në 10 diqin të ashit të shpëtimit nga zjarri i gjehenemit dhe duke pasur për asysh që është 10 diqi fundit në të nodit nata e kadrit,
impenimi jon, angazhimi jon, koha jon duhet të jetë më shumë e drejtuar tash, edhe më tepër nga Kurani te namazi dhe shfrytëzimi maksimal i kohës, jo me çështjet e dynjallëkut. Kjo është për me treguar siç e përmend më pak më përpara që 30 ditë janë 30 ditë shkolle dhe 30 ditë nuk janë të mjaftueshme për me pa holl me për me dal siç duhet mas muajit e Ramazanit. Shejtanit nuk janë jashtë, por ama ne po shikojmë që në përditshmërinë tonë ka diçka që Allahu nuk e dal. Pavarësisht se shejtana nuk ka për jashtë në këtë periudhë kohore. I rrëthojnë me lajket, mirësia e me lajkeve qoftë në gjami, qoftë dhe në shpi. Në momenti që person e lexon Koran, rrëthojnë me lajke. Aty vjen mirëshira, vjen mirësia, aty vjen bekimi, aty vjen harmonia, aty vjen lumëtëria në atë familje. Kush do që ta marrin të lexojnë, a i bëhet shkak që në atë shpi të vinë të anë të të mira. Allahu do t'i përmend në mesin e të ndëruarve të ti. Këta janë për atyne që i lexojnë Koran, përkushtohen të Korani. Më të dashtërmit e ti janë ato të cilët janë me Koranin. Dhe nuk danë kënd si që danë ehlil Koran. Allahu nuk danë kënd tjetër si që donë ato që marrën me Koranin. Ne jemi për aty në personave të cilët presim që lexuesit të Koranit, si që janë shtu simjet, të shtohen për çdo herë dhe më tepër. Për shembull, se të shihni në aktivitete sipër, siç e përmend, edhe një rrit se ka kështu njerëz të... Shumë janë shtu. Moshave të ndryshme, ti përmendi, kam pas një grup, atë zotë e mishoft, 80 vjeqe, jo vetëm që lexonte Kur'an dhe mësonte përmendsh, por kishte, në atë kohë kishte kasetofona, do të mëndru me ludin e si pas lexuesve që dëgjonte Kur'an. Kam gratë të moshave mi 45 vjeqe, poshtë 45, gjithashtu që tani din me lexu Kur'an dhe bëjnë hatë me Kur'anit të vazhdushme. Gjithashtu më ka qëllu një ditë të bleni një dyqen dhe më tha një burë, ma shifa jam të e lexu, tha sakt, a i kishtë mësu dikun tjetë, ishte shic. Subhanallah. Nuk mosha ma tepër e vjetëve, pa ka dhe mosha jo, ka dhe të reja, ne kemi vajzat e cilat dalin për medrezes dhe mashallah lexojnë, vazhdojnë me leximit e Kur'anit edhe mas që kanë kryer shkollën tonë, pavarësisht fushave dhe degave të ndryshme që kanë marrë. Atëherë është bë të vëdit në fund të emisionit të këti bashkëpisedimi edhe një mesaj juaj, cili do ishte? Mesajit të tema jem ishte shumë e madhe, por me që sante i bjen për me ken natë kadrit, sa i bjen natë kadrit, një për netve të teke të kadrit. Po, rinë dhe dishin e fundit. Tamam. Unë mesajin matë madhë do të jepësha që gjdo njena për i nesh të gjinis femërore, për te i sakrificave, për te i impenimeve, për te i angazhimeve që ka familjare, të impenjohet dhe të angazhohet edhe matë i për me adhurimet e tjera. Ne edhe në këtë fush, të familjes, se vapi nuk e kemi asë njëherë të paksume. Por, të mundohemi të mos të ndjem lodhjen që të mbajmë edhe pjesën tjetër të kohes të jetë me adhurime. Por, në total të mesajit, do të thoshaj që gjdo njeni prej nesh, gjdo minutë të vetën të menojnë si kur të ishte minuti të cilën Allah i tash dhe me edhi se që ashtu ba ma mira dhe ma shumë. Në këtë mënyrë që ne të jemi për atyune që ndihemi krenar me atë që i bame dhe shpresojmë të ka Allah të marim atë më të mire. Amin, misha. Atyre, unë ju përnderoj për gjitha mendimet dhe mesajit që dhatë hyra në këtë bashkëpisedim. Të dashur besimtarët e dëruar teleshikues, deri këtu dhe përfundojmë këtë bashkëbisedim të sotëm, ku kishin të ftuar teologen zonja Ferzet Ndoja, me cilën e bashkëbiseduam në mënyrë të përmbledhur për temën pjesësa të moralit të mirë tek besimtarët, bazuar pikërisht tek 40 hadithet e Imam Nevojit, apo ndryshe hadithet e pejgamberit tonë Muhammedit a.s. Duke ju falendëruar për vëmendjen dhe duke shpresuar se inshallah taala do jemi sërish bashkë, deri në atë kohë lutemi që të jemi në kujdesin dhe mbrojtjen e pakufishme të Allahut Azza wa Jall. Nga unë Arben Hadhuni, ju përshëndes, assalamu alaikum wa rahmetullahi taala wa barakatuhu, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë gjithmonë mbi ju dhe agjërim të lehtë dhe të pranuar nga Zoti Xhelle Xhelaluhu.